ma sot e në mendje viki këtë diskutimin që tani jemi bër me fëmijët shumë soft, a jemi bër shumë të butë apo si jemi bër shumë të butë? Ki jemi është një nga gjërat që diskutohet, që duhet jemi të rrept për të mbajtur fëmijët në disiplinë, sepse kemi shkuar në logjikë që ja plotësojmë të gjitha, ja japim të gjitha, ndërkohë që këtu jemi në një situatë që s'ka lidhje me këtë, sigurisht e sotmja, por të gjitha tandema të edukimit dhe të formimit janë. Ndoshta ne kemi ardhur me traumat tona, po. Dhe nëse prindrit tregonin një dhunë kashinesh, tani ne jemi shumë tolerant, sepse themi nuk duam ato nuk që na kanë. Po, shumë. Ashtu tani, dhe prindrit e rinj këtë. Për të mos ndaluar këtu se s'duhet marr kohë për këtë, se e kaluam kështu. Kjo trauma që fëmijëve të Fanolit i është dashur të bëjnë mësim dhe duhet hynin sigurisht se çdo gjë normale. Si e gjykon ti këtë? Unë mendoj dhe gjykoj që trauma duhet të përpunohet. Pra procesi i zis nuk mundet të kaloj kaq lehtë. Dhe në qoftë se do shikonim dhe intervistat e njerëzve të tjerë që folën dhe thanë, fëmijët tanë janë të mpirë dhe trauma të mpinë. Pra ti mundesh të mos reagosh dhe nuk e di se si çfarë po ndodh, ti do kohën tënde që ta procesosh mendërisht, emocionalisht dhe shpirtërisht. Pra, duhet të ishte dikush dhe ne të gjithë bashkë. A do të ishte një ditë zije minimalisht? E nesër mja? Ose një gjëndje tjetër e menduar ndryshe, jo një ditë shkolle? Ndoshta, nuk mund të jap një përgjigje, cila, duhet ta mendoj dhe unë këtë gjë para se sa të jap. Një ditë ndryshe. Ndryshe, po. Mos me rrejt, mos me imbulu gjërat me bësë kur s'ka ndodh. Dhe jo vetëm në atë shkollë, po edhe në shkollat e tjera, jam shumë dakord me Vikin. Nuk e kam ditur që kanë vazhduar mësimin, por natyrshëm nuk mund vazhdon të mësimin, të paktën me folë. Unë them me folë, se pas taj profesionistët do t'inim pak më tepër, dhe jo vetëm në atë shkollë. Po në të gjitha, në mbaj si mund, para dy javësh kam qenë në Shkodër, më thirën, gjithmonë me të njohur, me misi, dhe kam qenë gjithmonë prezent për çështje që më kanë thirur. Dhe ju kam kërkuar nxënësve, që ishin aty, ishin të urt, ishin thirrur më shumë çuna se sa vajza, pra me qëllim për të dëgjuar. Dhe ju kam thënë vetëm kaq. Ju lutem. Na bëni dhurat komunikimin tuaj, që këtë dhurat ne ta marrim dhe të fillojmë edhe ta mbajmë, sepse nëse ju nuk do flisni, ne nuk do dim se si t'ju ndihmojmë. Dhe ja ku ndodhi që ata prindrit nuk vinin. Është vështirë sot me folë zemër, sot jemi në kohë gjykimi, ne jemi popull që gjykojmë. Do të thotë, le të shkojmë prapë te mentaliteti ynë. Ne gjykojmë te kultura, ne gjykojmë fort, edhe ata dhe pastaj adoleshentin, natyrisht ti mund të flasësh më shumë, është mosha më e rrezikshme me cilën edhe në kushte të tjera, nëse do të referoheshim se po ndrohen brezat më shumë, unë nuk marr përsi për të krahasoj, sepse tashmë ka ikur, është shumë e rrezikshme dhe shumë e ritëm tjetër koha, por adoleshenca di se sa moshe e fortë, e vështirë është për të komunikuar. Ti fusim kësaj gjithë një mentalitet të tërë, i cili të gjykon edhe në jetën reale dhe sidomos në jetën virtuale të gjykon për çdo gjë që ke bër. Nuk e ka të lehtë, unë nuk e di cila mund të jetë gjua, por nuk besoj se ka të lehtë një fëmijë, unë e quaj fëmijë një adoleshent për të komunikuar. Natyrisht që fillon që i vogël në të gjitha institucionet për cilat folëm. Shembulli institucional, shembulli prindit dhe natyrisht edhe jeta e përditshme ku dalim jashtë.